kërkua. Po unë Terezi jam, shumë Terezi jam. Ashtu si që di që këto 33 vite politika ka bashkëpunuar bashkë me Krimin, di që ka bashkëpunuar bashkë me grupet ekonomike dhe prandaj Monika Kryemadhi kërcënohet nga dyert e SPAK-ut. Prandaj ju thoshë gjithë, i përmendit gjithë, i përmendit gjithë. Leonard, do kthejmë këtu vetëm pak sa ta sjellim. Monika Kryemadhi, vetëm them. Monika Kryemadhi tha te shtëpia ime dhe ajo ishte gjuhë simbolike, tha ka ardhur Edi Rama, ka ardhur Sali Berisha, kanë ardhur biznesmen, kanë ardhur dhe gazetar. Po pse tha Monika Kryemadhi? Sepse ky sistemi që është krijuar këto 33 vite. Dhe nëse Monika së bashku me Ilir Metën duan t'i bëjnë një shërbim këtij vendi, të kthehen të penduar. Dhe në këtë pendesi ata tregojnë se si kanë bashkëpunuar me Edi Ramën, të tregojnë si kanë bashkëpunuar me Sali Berishën, të tregojnë se si kanë bashkëpunuar me oligarkët për të vjetë pasurinë e këtij vendi, të tregojnë se si kanë bashkëpunuar dhe me gazetarët për të deformuar lajme apo për të bërë për të orur spine politike që të shpërqendrohet vëmendja e publikut, do të jetë shërbimi më i madh që mund t'i bëjnë këtij vendi, sepse ajo çfarë kanë parë shqiptarët deri në këto momente. Por unë them sepse politika është një perceptim. Mund na thot neve sot edhe Zoti Karaj që kemi Skype, çfarë duheshin në një shtëpi 11 banjo zonjës Kryemadhi dhe Zotit Meta. Ku i kemi parë ne këto? Dhe kjo diskutohet që ajo vil dhe ajo pompozitet që është krijuar ka qenë këtu e para 10 vitesh. Mirë, po, që në Shqipëri, jo një sekond. Ne e dim shumë mirë, po ne e dim shumë mirë se si ka hyrë, ne e dim shumë mirë se si ka hyrë pjesa më e madhe. Tani me lekët mund të bëj 11 edhe 25. Po me lekët tua mund të bësh dhe 40 dhe 50, mund të bësh dhe për qenin dhe për macen dhe për majmunin, edhe për kalin dhe për gomarin. Po puna është, ne e dim se si ka hyrë politikanët shqiptar në këtë valle. Kanë qenë pa brek dhe janë bërë me brek floriri. Kjo është thelbi. Dhe këtë mund ta thotë Zoti Karaj, që mos të diskutoj vetëm anën procedurale, po të shikojmë dhe këtë tjetër, se si në këtë sistem që është krijuar 34 vjet, ata që e mbizotrojnë sistemin janë politikanët, fëmijët e tyre, niprit e tyre, ata kanë postet më të mira në Shqipëri, pra këta që janë të bekuarit e këtij vendi. Dhe pse kanë ikur shqiptarët sot se po të ishin kaq të bekuar ta, Shqipëria do ishte duke lulëzuar, nuk do ishte në këtë forum që korrupsioni galopant, emigracioni galopant, shëndetësia për tokë, sistemi social për tokë, në kthej përgjigje Zoti Karaj, mua mi që e ka përjetuar mbi supet e veta, dhe çfarë mendojnë dhe fëmijët e tij për këtë sistem.